Shpërndanin kokainë dhe kanabis përmes ambalazheve të syzeve dhe të brëndshmeve, arrestohen 4 persona. Operacioni është kryer nga seksioni antidrogës në policinë e Tiranës, sipas së cilës droga shpërndahej në zonën e Unazës së rreth e kombinatit. Mësohet se 4 të arrestuarit janë Albert Mitri, Rando dhe Besmir Hardia, si dhe Mateo Luleme, teksa është sekuestruar një sasi kokainë dhe kanabis sativa. Gjithashtu janë sekuestruar dhe 2 automjete. Sipas policisë, autorët e tregtonin drogën duke e fshehur në kutitë e syzeve dhe ambalazhet e të brëndshmeve për vajza, në bazë të informacioneve që dispononte seksioni për narkotikët në drejtorinë vendore të policisë të Tiranës. Shtetësit Besmir Hardiaj dhe Rando Hardiaj ushtronin aktivitet kriminal në prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike të llojit kanabisativa dhe kokainë. Seksioni antidrogës prej kohësh po hetonte në lidhje me këtë rjet shpërndarje. Policia po heton përgjetjen e pikave të tjera të kontaktit të këtyre shpëndarësve, si dhe goditjen e furnizuesve të këtij rjeti. Operacioni do të vijojë edhe në ditët në vijim, si dhe priten arrestime të tjera.